Përshëndetje, ja ku po takohemi sërish së bashku me mua në këtë pjesë të dytë të talk show ton, që sonte në fakt nuk i kam rënë kësaj ziles, nga që është kështu identiteti jon. Po si u kam njerë, si kaluat, a ju pëlqeu pjesa e parë që kishim përzgjedhur, domethënë me doktorin e nderuar, që folën pak për këto botoxet, për këto investimet që bëjnë femrat në trupin e tyre. Tani do ndalojmë pak tek këto lajmet më të fundit, do flasim pak për showbizin, do flasim pak për atë se çfarë po ndodh, kush do të jetë opinionisti, ka ndalë emra interesant, domethënë është konfirmuar nga ana e produksionit të Big Brotherit, domethënë që do të jetë, flasim në Shqipëri, do të jetë Francesca Murati, njëra nga opinionistet e fan clubit, më duhet ta potencoj këtë. Do të thënë Francesca flitet që do të jetë në fan club si opinioniste, ndërsa i dyti që përflitet që do të jetë opinionist i fan clubit në Big Brother VIP Albania është Josefin Marku. Tani, emri Jos Marku ka qenë në qendër të vëmendjes së mediave roz ditët e fundit, pasi këngëtari përflitet gjërësisht si një ndër kandidatët e mundshëm për t'u bashkuar panelit të opinionistëve në Big Brother VIP Albania Fan Club. Ky spekulim ka ngjallur diskutime të shumta jo vetëm në rrjetet sociale, por edhe në mjedisin mediatik, ku publiku duket tejet i interesuar të mësojë nëse Jozi do të bëhet pjesë e këtij formati tepër shumë të njohur. Pikërisht për shkak të kësaj vale kurioziteti, vet Marku vendosi që të reagojë menjëherë pa ofruar një përgjigje përfundimtare. Ai u përfshi në një lidhje telefonike në emisionin Mbrëm, do të thënë Goca dhe Gra, ku moderatorët e vënë përballë pyetjeve të drejtpërdrejta për të sqaruar të vërtetën rreth angazhimit të tij të mundshëm në fan club. Gjatë bisedës këngëtari u tregua i rezervuar dhe shmangu dhënien e një deklarate të prerë, duke zgjedhur të ruajë një dozë misteri, çka natyrisht shtoi edhe më shumë interesin e publikut. Në vend që t'i jap fund spekulimeve, ai zgjodhi të përgjigjet në mënyrë enigmatike, duke lënë të kuptohet se situata është ende e hapur. Marku shpreh se momentalisht nuk ka firmosur asnjë kontratë, duke lënë të nënkuptohet se bisedimet janë në proces dhe asgjë nuk është zyrtarizuar deri më tani. Fillimisht urime dhe suksese për kolegen, thot Jozi, edhe jam, thot, edhe nuk jam pjesë e fan clubit. Akoma nuk është firmosur ndonjë kontratë, më mirë pyetni Franceskën, tha ai, duke ju referuar Francesca Muratit, ish banore së Big Brotherit dhe njëkohësisht opinioniste e konfirmuar në fan club për sezonin e ardhshëm. Kjo deklarate, e cila në pamje të parë tingëllon e thjesht, në fakt ka lënë një hapësirë të konsiderueshme për interpretime. Publiku e perceptoi si një sinjal që negociatat janë reale dhe se Marku mbetet një nga emrat më të mundshëm që mund të shohin në panel. Mos përcaktimi i tij qartë, i kombinuar me përmendjen e Franceskës, e cila tashmë është pjesë e ekipit, u interpretua nga shumë ndjekës si një mënyrë për të ruajtur sekretin deri në momentin që produksioni të vendos ta bëjë zyrtare. Ndërkohë, diskutimet në rrjetet sociale vazhdojnë me shumë intensitet. Realisht për Markun, a është kjo një përzgjedhje e mirë apo nuk është një përzgjedhje e mirë? Në fakt, mua pak më duket shumë interesante, sepse jam duke kërkuar tek faqja zyrtare e Big Brotherit nëse kemi ndonjë ekskluzivitet, do të thonë është zbuluar deri më tani vetëm Francesca si opinioniste. Më duket pak interesante në fakt hyrja e Jozit në këndin e opinionistit. Mendoj që janë këto dy polet që duhet të ndërtohen, do të thonë duhet të ndërtohet shikueshmëria, duhet kuptohet kjo gjë. Shikueshmëri mes Franceskës, Jozit edhe Eglit, një trekëndë shumë interesant, gjithmonë në qoftë se Egli do të mbetet moderatore e fan clubit, edhe pse nuk ka kush tjetër ta moderojë, shumica thonë do të jetë Kiara, por nuk ma merr mendja që Kiara do të lëra atë luksin e saj që ka në Portokalli dhe të përfshihet në
pjesën e fan klubit sepse është shumë rahat aty. Mendoj që Egli Tako dhe Jos Marku, njëkohësisht edhe Francesca Murati, do t'jenë shumë të përshtatshëm dhe do t'jenë ideal për përzgjedhjen që ka bërë televizioni Top Channel, sepse ky kombinim mendoj që do të krijojë një dinamik brenda fan klubit dhe do ta shndroj fan klubin në të shikuar, sepse me patjetër që mediat luftojnë për shikueshmëri dhe mendoj që përzgjedhja e Josit nga historia që ka, përzgjedhja e Franceskës si një personazh që është goditse në komentimet e saj etj, është ideale dhe besoj që dhe fan klubin do ta shndron në shikimet pa para, siç do të jetë edhe Prime, ku përflitet domethënë që opinionist është Arbër Hajdari dhe Egla Ceno, domethënë këto të dy që përfliten lart edhe poshtë si opinionistë të mundshëm dhe me patjetër që Ledion Liça do të mbetet moderator. Domethënë, shoh një organizim shumë interesant, unë nuk dua të futem sonte në paragjykime, a është zgjedhje ideale e Jozit. Mendoj që televizioni Top Channel nuk bën zgjedhje jo ideale, mendoj që i intereson më së shumti kjo pjesa e Jozit si opinionist dhe memeve dhe gafave të tij, sepse luftojnë për të bërë meme, por jo që merret shumë me të shkuarën e tij. Tani, nëse do flasim për këtë pikën, dhe në anën tjetër, domethënë kemi të bëjmë me një Big Brother që është shumë ngjyrash, domethënë nga vetë përzgjedhja duket që është shumë ngjyrash. Unë kam kuptuar dhe kam arritur të kuptoj që domethënë do të ketë edhe banor shumë interesant, do të ketë edhe banor që do të rrisin edhe më shumë shikueshmëri këtë vit. Domethënë kemi të bëjmë me një reality show që do të na pasionon të gjithëve dhe do të jemi të gjithë të drejtuar drejt televizionit për të komentuar dhe për të folur për këtë reality show. Do të thënë është një përzgjedhje ideale mendoj unë deri më tani, edhe pse Jozi e ka lënë jo të konfirmuar, por vetë fakti që Jozi është të thëritur nga emisioni Gocat dhe Gra, normal janë brenda televizionit dhe kanë më shumë informacion, me patjetër që domethënë nuk është një lajm kot.